Duke nisur nga viti 2021, Bashkimi Evropian do të prezantojë një sistem të ri vizash për udhëtarët drejt vendeve të zonës Schengen. Ky program I publikuar nga IT-a ose Sistemi Evropian I Informacionit dhe Autorizimit të Udhëtimit ka qëllim të filtrojë qytetarët e atyre shteteve që nuk kanë nevojë për vizë për të udhëtuar në vendet e zonës Schengen, mënyrë kjo për të rritur sigurinë në kufit evropian. Duke filluar nga viti 2021, të gjithë udhëtarët shqiptar do të duhet të kenë plotësuar online formularin e tijas nëse dëshirojnë të vizitojnë një vend të Schengenit. Formulari është I vlefshëm për kufit toksor, ajror dhe detar, si edhe për udhëtarët të cilët do të kalojnë vetëm përmes vendeve të Schengenit, gjatë rrugës për në destinacionin e tyre përfundimtar. Procesi për marrjen e lejes për qytetarët shqiptar është I thjeshtë. Aplikimi bëhet online nga çdo kompjuter apo celular që është I lidhur me internetin dhe për të duhen gjithsej rreth 15 minuta. Përgjigjja zakonisht dërgohet menjëherë në adresën e postës elektronike të aplikantit. Dokumentet që do t'u nevojiten shtetasve shqiptar janë një pasaportë e vlefshme të paktën edhe për 3 muaj nga data kur udhëtari parashikon të vizitojë vendin, një formë e vlefshme pagese për të paguar tarifën e aplikimit, të tilla si një kartë krediti ose debiti, si edhe një adresë e-maili për të marrë njoftime. Sa po të plotësohen të gjitha këto kërkesa, udhëtarët mund të vazhdojnë me aplikimin e tyre. Në formularin e aplikimit do të kërkohen generalitete, të dhëna për udhëtimin, të dhëna për shëndetin dhe të shkuarën e tyre në rast se kanë pasur ndonjë problem me ligjin. Aplikantët këshillohen t'u përgjigjen pyetjeve me sa më shumë vërtetësi të jetë e mundur, pasi çdo informacion do të kontrollohet. Nëse zbulohet se aplikanti ka dhënë informacion të pasakt, do t'i refuzohet aplikimi, por do të ketë mundësi të riaplikoj duke korrigjuar informacionin. Aplikimi do të jetë I vlefshëm për 3 vjet nga data e plotësimit të formularit.